Është e rëndësishme të kuptojmë se nuk kemi miratuar thjesht një vendim, po kemi përmbyllur një proces të ashtu quajtur në të dekriminalizimit me miratimin e sotëm dhe me konsensusin e sotëm, që do bëjë të mundur që ligji mbi integritetin e gjithë të zgjedhjeve dhe zyrtarëve publik të hyjë me fuqi, me efekt të plot. Pra, kemi arritur që ligjin konsensual në mënyrë po konsensuale ta mbështesim me këto akte mjaft të rëndësishme të kuvendit, duke dërguar vullnetin politik për të ngritur standardet e përfaqësimit publik.